Realisht, ne si rini e kuptuam se kemi pas shpresë që do të diskutohet edhe çështja e Kosovës aty në Dayton kur u zgjidh problemi i Bosnjës. Dhe realisht nga aty ne e kuptuam që rezistenca paqësore ndoshta nuk do të mund të jap rezultat. Me gjithë efektin që e ki pas në sensibilizimin, prandaj nga kjo edhe pajtohem me generalin që luftën nuk e kemi dashtë, askush s'e don, po është imponuar. Njerëzit nuk I nderuar, nuk jam historian, po me asa kom lexu, nuk kom një që një popull cili do është liru pa luftë. Ja, nuk Po, jo, unë e thash në kuptimin, dhe më dhanë që lufta nuk na u ka imponua, nuk e kemi dash ne, edhe lufta është ishin të Kosovës duhet me ligj të mbrohet, nuk bën të lejohet gjithkush ta fyj, ose ta përkra, ose ta përdor slogan, ose germat e arta të UÇK-së për qëllime politike, ose ajo të mbetet si aset revolucionar që ka ba në shlirimin e Kosovës edhe ajo të hyj në analet më të larta të historisë dhe të shkruhet, lufta e Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës nuk bën të lejohet të shkruhet nga individ, nga institucione shkencore. Ata duhet ta kenë vulën përfundimtare për arsye se çdo libër që ka vetëm autor dhe s'është institucion mund të jetë jo i besueshëm. Kur del një libër shkencor nga institucione shkencore, atëherë është pak më ndryshe dhe merret një vlerë kombëtare Ushtria Çlirimtare e Kosovës, çdo herë kur ndodh diçka kombëtare, si në sport, si çdo kon, fjala e parë është UÇK. Do më thonë sepse e ndin në zemër brezët e ri, e ndin populli, do më thonë e ka, kur do me, në atë kuptimin indirekt, s'po di si më shpër, kur do me sulmu anmikun në atë kuptimin, ai e ka fjalën UÇK, s'ka tjetër fjalë. Edhe nuk bën për muni dikush, nuk bën muni dikush keq pse përmend porën UÇK, se UÇK o populli. Po normalisht po në vlerat tona, në Bravo, drejtat tona që është problemi, apo kupton? Unë nuk e besoj që dikush nihet keq, se s'kisha mujt me imagjinu që ka njerëz që nihen keq për fjalës UÇK. Jo, të nuk është keq. Po, thash në kuptimin e mirë, pozitiv, thash e përmend fjalën UÇK. Jo, se ka raste bek, e di me unë të e krejti, ka raste thonë, jo përse s'është veç UÇK, se ka të tjerë që kanë kontribut. Po sa për të më kërkush, aso të ndo kërkush kontributin. Absolut. Kërkush nuk po më Se i.